Jeni në shoqërimin e programit të pasdites të dashur shikues. Tash do të shkojmë në Tiranë dhe do të kemi një bisedë shumë të lezetshme me një bukuroshe e cila ka rëmbyer zemrat e gjithë publikut. E kam fjalën për Paolën e vogël, të gjithë e njihnin nga Peter Pan. Paola, përshëndetje. Përshëndetje. Si të kemi sot? Shumë mirë. E pritet një ftesë nga Kosova, jo? Jo. E cika që krit të njuhin nga Peter Pan. Më tregëm pak për eksperiencën tënde dhe ato momentet e bukra që i ke pas atje. Çka të ka pëlqy më shumë? Më ka pëlqy që i bëja pyetjeve personazheve edhe më pëlqy dhe shumë emisioni dhe jam kënaqur. Jam kënaqur shumë. Je bë një gazetare e vogël. Po. Edhe, cilat pyetje të pëlqejnë më shumë, ato që ndoshta janë ngacmuese apo ato që bëhet një bisedim i thjeshtë? Bisedim i thjeshtë. Po t'la me mendu pak për ma vonë me ma bo edhe mu një pytje të shose si po e bëm pytjen Paula. Paula, qa ke bo gjatë këtyre ditve që kemi qenë të gjithë në karantinë? Je mërzit ti për shoqet të shokët e tu? Jo, sepse jam kënaqur në kort, isha në kort, edhe tek nëna tek gjyshi, edhe isha kënaqur shumë. Isha bicikletë, luaja ping pong, isha kënaqur. Edhe unë nuk jam mërzitur atje. Unë arëm për fare që ishte isha në izolim. Nuk e ke vrejt hiq. Po, ke bisedu për mes telefonit me shokët, me shoqët. Edhe, ata janë mërzit për ty? Pak, po, nga telefoni flisnim, po, edhe mua më kishte marrë malli, thoshin më ka marrë malli për ty, çfarë bën në shtëpi. Edhe unë i thosha, po edhe mua më ka marrë shumë malli. Paula, gjithmonë në paraqitjet e tua kemi pa me ato fustanet e bukra, edhe me atë stilin tënd si princeshe vogël që je. Kush të ndihmon me i zgjedh fustanet? Mami edhe ca herë i zgjedh unë, si për shembull këtë fustanin e zgjodha unë sot. E që je bërë shumë e bukur. Faleminderit. Mami, pat ndaj propozim tjetër për ndaj fustan, apo kjo ishte propozimi i vetëm? I vetëm. E që doli shumë bukur. Tjetër, ti luan edhe në piano? Po. Luaj, edhe këndoj. Edhe këndon, e dim, edhe gjithë publiku kosovar e din që Paula e vogël këndon edhe i bën këngët shumë të bukra. Mund nga këndosh diçka tani? Po. Hajde. Do të këndoj një këngë për Shqipërinë. Po, ku ka si ti o Shqipëria ime, o, fisnikja për mbi gur, rje në këngë e ligjërime, balë larta me flamur. Bravo, Paula, gjatë kësoj kohë, besoj që e ke kalu edhe karantinën duke këndu, tullu piano. Më tregon kur të rritësh, ke qef me qenë këngëtare, aktore, gazetare, moderatore, që ke qef? Doja t'i bëjë të gjitha, superstar. E dashuruar pas ekranit? Po, edhe këtë vit doju në klasë të parë në lice. Shumë mirë, edhe ke emocione, ato emocionet e para se kënd do t'a kesh mësues, ndoshta dhe shoqëria jote e re. Edhe besoj që kemi kalu mirë. Shumë mirë. Mendon që kime pas ku mu bo superstar, do shta dhe për shoqënin, për familjen? Po. Doja arrisht të mbash gjitha nivel? Ashtu. Mirë, cilin nga personajët e Peter Pan ka pëlqyë mësë shumë të që të kam betë në zamër edhe shikone për cilë me shumë dashuri? Ermali edhe Gjesila.
Pse gjensila? E palma maqi edhe gjensila mirtezaj. Pse gjensila? Gjensila mirtezaj edhe erma maqi. Po, e ndëgjova mirë. Pse të pëlqen gjensila shumë? Është ëmbël, më do mua, e më Adet? bufat edhe unë dua. Ty të kemi pa po dhe tu postu fotografi shumë të bukra, të kemi pa po dhe me videot ndryshme edhe me urime, sidomos me urimin e një qershorit që au ke bo fëmijive, shokve dhe shoqet e tu. Ki qef me bo gjithë do ditë foto, ndoshta dhe me indru fustanet edhe me i postu në Facebook, Instagram? Shumë. Qëfar foto të pëlqen ma shumë? Më pëlqen të bëj foto, di dhe edhe anglisht, edhe të bëj video. Edhe Di anglisht. anglisht. I dëgjon Di. këngët anglisht? I dëgjoj shumë. Çka të pëlqen më shumë? Të gjitha. Edhe unë kam bërë një këngë anglisht. Po. Hajt një këngë anglisht, po du me të ndëgju. Okay. Feel the light. Frozen? E të pëlqen Frozen? E pëse s'pe vazhdojnë? Se ki Këndoj emocione. një këngë që këndoj në kursin e anglishtes. Okej. Summer, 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 summer time. Summer, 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 summer time. Mirë, mirë. Besoj që herën tjetër kur ti vesh në studio kemi na këndu shumë këngë bukura shqip edhe anglisht. Më tregom pak Paula, e përmende summer time. Të pëlqen më shumë plazhi apo natyra, mali, bora? Çfarë të pëlqen më shumë? Plazhi edhe bora. Edhe bora të pëlqen. Vëqen shumë. Po më shumë cila? Plazhi më shumë. E ke pa gjatë kësaj kohë që keni dalë për karantinës, e ke vizitu plajin, apo endë se ke vizitu? Akoma jo. Tapën një autobuzat që të shkojnë në plazh, se me qëra të shkojnë në plazh unë? As pishinat nuk janë hapur. Mirë, Paula, më të regojnë për Kosovën, që a ke ndëgju edhe a ki qaf me orë në Kosovë? Kam ardhur disa herë, edhe herën tjetër që do vija aty në Kosovë, dua të jem aty në studion tënde me ty. Edhe unë të pras këtu në studion time, jam shumë e lumtur që do t'jesh pjesë e emisionit tim, edhe që t'bisedojmë pak më shumë edhe për krejt projektet e tua. Sa i përket muzikës, e kem plan me ardhë me një këngë të re? Edhe kam bërë një këngë më përpara, quhet Ajo Mungon, me profesorin tim edhe me motrën time. Edhe kur e ke pa vetën në videoklip, si tu ka duk vetja? Shumë e bukur. Po ti je shumë e bukur. Edhe Faleminderit. më tregon tash këngën që kemi profesorin, tash ti do me ardhë vetë me këtë këngë apo prapë në bashkëpunim me dikën? Jo, vetëm. E ke si gati, e duke punu, ka diçka të re rreth kësaj kënge? Jam duke punuar, po akoma jo, nuk kemi ndjerë në videoklip. Akoma jo. Po gati jemi, do nxjerrim një Ne së presim shpejti. ne me pa videoklipin e Paulës Vogël Bukuroshe, po ti më i bukuroshe je edhe në për reklama të ndryshme. Po, shumë reklama të ndryshme. Edhe si ndihesh kur e merr reklamën, edhe kur e sheh tash kur je në shtëpi edhe e sheh reklamën tënde. Si ndihen? Cilat janë ato fjalë që ti thojnë edhe prindërit? Më pëlqen shumë të bëj reklama edhe i kam qejf të bëj reklama, sigurisht. Edhe, a ke qef me qenë edhe aktore? Shumë. Edhe kur shikoj Frozen e Frozen-in, aktor? Çka të pëlqen nga person... Cili personazh në Frozen të pëlqen? Elsa. Elsa, ajo është pak më... Si ti kështu, çapkëne. Edhe të pëlqen shumë. Mirë, Paula, çka kemë na tregu tjetër? I ke ndihmu mami gjatë kësaj kohë në karantinë?
Po, e kam ndihmuar shumë. Shumë, vajzë mire, bukur e marë. Çka ke ndihmu më shumë? Duke pastruar, duke gatuar me atë. Ke gatuar me mami? E palosur rrobat me të. E kam ndihmuar shumë. Ti vem rrobat në vend. Bravo, bravo, bravo. Motra jote tjetër është më e madhe? Po, shumë, është më e madhe. Ngatroheni ndonjëherë mes vete? Ka probleme mes motrave? Jo. Edhe më kam teze, sigurisht. Po e quaj motre. Edhe është në Korçë tani, po kur ta prenë në autobuzat, sigurisht që do ve. E që ndoshta po të mungon pak? Po, më mungon pak. Po, gjithsesi, e marrë në telefon edhe e përshëndes. Dhe ne e përshëndesim shumë, si duket kjo mungesa jote po e zëvendësohet me telefon, shumë shpesh po e përdor telefonin? Po, shumë shpesh. E kena jo orarët limitum nga prindërit për telefon? Po, sigurisht kam një orar që e marr telefonin, e pës mamin, o mami, a mund të marr telefonin? Dhe e marr telefonin për ca orë, po jo dash shumë, edhe lexoj libra. Çfarë librat pëlqen me lexu më shumë? Libra, shkam edhe libra këtu, kam kudo libra, në dhomën time, këtu, kam kudo. Mërzit është ti ndonjëherë kur mami nuk t'a jap telefonin? Jo, sa herë, po jo dhaq shumë, se sigurisht ka kohën e vetë, gjithë shka ka kohën e vetë. Pa më thuaj pak për moshatarët e tu, na tregoj pak orarin e telefonit që edhe ata të mësojnë nga ti që të mos marrin telefonin her pas here, po ta ke një orar si që kje dhe ti? Duhet të mbajnë telefonin vetëm 50 minuta ose 10 minuta. 10 minuta? Që bët ti për 10 minuta në telefon? Bëjalo, ose edhe shikoj kukla. Mirë, e fotografit ka është bukra që i poston, kush t'i bën fotografit? Mami, edhe cari i bëj vetë. Si i bën vetë selfit, apo? Hajt na pozo pak për një fotografi, vështë të shumë si po dukësh. Mirë. Improvizo pak si kur t'jesh duke u fotografuar. Mirë, Paula. Diçka tjetër, kime na cek neve që nështë ana nuk e dina se si është Paula ndoshta në shtëpi, edhe qka bën ma shumë, përveç leximit, edhe që indimon mamit shumë në shtëpi? Luaj, shikoj ca e kukla, edhe në drek fle, ca e luaj në dhomën time, ca e luaj në hande kuri mami, ca e në dhomën e mamit. Edhe rëmuj nuk bën heq? Jo, edhe nëse bëj rëmuj e pastroj prap. Mirë. E, mirë shumë. Paula, unë të falenderoj shumë që e lidhë sot bashkë me neve nga Tirana, edhe unë me nëzis për pres me të pasë në studio. Nora, mund të bëj një përshëndetje? Pa tjetër që po. Dua të përshëndes Kosovën që më ndjek edhe që kur isha 4 vjeqë. Faleminderit shumë Kosova. Edhe Kosova të përshëndet shumë, si do mos edhe stafin, po të përshëndesin shumë. Faleminderit. Të përshëndet shumë Valdrini edhe Rezarti. Okej, edhe unë përshëndesin. Të duam shumë. Edhe unë. Që të admirat, Paula? Faleminderit shumë. Të dashur shikues, si që pat, ishqe me një intervist shumë simpatike, me një vajzë lezeqme, ajo i cilaj ka rëmby zemrat e gjithë publikut të Peter Panit, po edhe gjithë vendit ku ka shqiptar, Paula e Vogël e Bukur, e cila si që cejko ta se dënë mu bo superstar, uroj që një dit të ashojmë të til. Tash të të kalojmë të kënjë material tjetër, realisht të të shkojmë me materialin që ka pregaditur për protestat të cilat janë bajtur sot në orën 12. Do indjekim e ndimet e qytetarve dhe këthejemi për sëri në studio.